Ish drejtoresha e autoritetit rrugor Sonila Qato është paraqitur sot në prokurorinë e posaçme. Burimet bën të ditur se ajo ka të dhëna të tjera, dëshmi lidhur me tenderin për ndërtimin e segmentit rrugor Kardhish-Delvin. Qato është paditur nga një kompani private e cila pretendon se ajo ka shkelur barazinë e tenderit. Për këtë çështje SPA ka marrë të pandehur kryetarin e komisionit të vlerësimit të ofertave Elona Gogo. Kjo është hera e dytë që ish drejtoresha e autoritetit rrugor Sonila Qato merret në pyetje për këtë tender.